77 vota pro, 0 abstenim, 36 kundër, miratohet në tërësi projekt ligji. Mes debatesh, Kuvendi miratoi ligjin për barazinë gjinore. Nisma ligjore që ndau mazhorancën nga opozita kaloi me 77 vota pro, asnjë abstenim dhe 36 kundër. Miratimi i këtij ligji që në nisje të seancës shkaktoi debate pasi opozita tha se kjo nismë ligjore dëmton thelbin e familjes, por mazhoranca sqaroi se ajo synon të përafrojë legjislacionin shqiptar me atë të Bashkimit Evropian dhe se përkatësia e shumëfisht nënkupton statuset sociale. Gjatë votimit, opozita u rreshtua kundër, po ashtu gjatë votimit Kuvendi rrëzoi projekt ligjin për një shtesë në ligjin për gjendjen civile i ndryshuar, ndërsa u miratua projekt ligji për buxhetin faktik të 2024-s dhe projekt vendimi për miratimin e raportit të Komisionit për Çështjet Ligjore dhe Administratën Publike për mosngritjen e Komisionit Hetimor për shkarkimin e Presidentit të Republikës, Zoti Bajram Begaj. Po ashtu miratuan edhe emrat e opozitës për reformën zgjedhore me 105 vota pro dhe 1 kundër. Me të njëjtin numër u miratua dhe antarët e opozitës për reformën territoriale. Vota kundër ishte nga radhët e Partisë Mundësia, nga deputeti Erald Kapri.